është përballur me një realitet të ri gjeopolitik, si pasojë e pushtimit palishëm të Ukrainës nga Rusia dhe BE-ja është detyruar të rishqyrtojë gjithçka nga qëndrimi i saj ushtarak dhe marrëdhëniet me Ukrainën. Së fundmi në skenë është hedhur edhe propozimi për Schengenin ushtarak, një ide që ka ndezur polemika dhe ka shkaktuar reagime të ashpra nga Rusia. Po na mbaron koha, tha menjëherë pas publikimit të kësaj ideje, kreu i Komandës Logjistikës së NATO-s për Europën, me arsyetimin se koha po mbaron në fakt. Nëse kjo ndodh, u kundërpërgjigj me një zëdhënës i Kremlinit, Dimitri Peshkov, Moska do të kundërpërgjigjet. Shpjegimin mundohemi ta marrim sot nga kolonel Çlirim Toçi se çfarë do të thotë Schengeni ushtarak dhe në kushtet dhe rendin e pasigurinë që bota po kalon sot, a është një domosdoshmëri, një lloj aleance e re, më e fortë me pranim më të shtuar ushtarake në vendet aleate dhe antare të NATO-s? E pyesim sot kolonelin dhe pedagogun në Kolegjin e Mbrojtjes së Vendeve të Baltikut, të zotin Çlirim Toçi që na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Kënaqësi që jeni me ne dhe faleminderit për kohën. Faleminderit juve për ftesën. Kolonel, deri më sot njihnim Schengenin e lëvizjes pa viza në Bashkimin Evropian dhe ato që ne e njihnim si Schengen Ballkanik, por a mund të na e shpjegoni idenë që është artikuluar së fundmi për një Schengen ushtarak? Ju posa përmendët që komandanti i logjistikës gjenerali në Trejyje Gjermani Alexander Schönfrack përmendi nevojën e një Schengeni ushtarak për arsye shumë të thjesht. Në kohë paqe, forcat e NATO-s duhet të lëvizin nga njëri anë në tjetër. Por deri më tani NATO nuk ka një Schengen. NATO e vepron në një sipas një marrëveshje e cila është miratuar në vitin 1951 dhe ka lidhur si nevojë ose si një kërkesë imediate e kartës Atlantikut të Veriut që është miratuar në vitin 1949. Pra kjo miratuar në vitin 1951 dhe quhet marrëveshja SOFA, ose në shqip do të përkthehet marrëveshja e lëvizjes së forcave nga një vend në tjetër. Me të drejtë, komandanti i mbështetjes logjistike, e cila është një komandë logjistike, e cila është krijuar në vitin 2021 në Gjermani, në Ulm, dhe merr me lëvizjen e forcave, pra jo vetëm të personelit, po dhe trupa, po njëkohësisht edhe mbështetjes logjistike. Kjo është shumë e rëndësishme, do të përmendte kryetari i Komitetit Ushtarak, Admirali Britanik Bowen, tani në kohë paqe, se sa në kohë lufte. Pra duhet të lëvizim jo vetëm forcat, jo vetëm mjetet, por municionet, karburantet dhe ushqimet. Për shembull, kemi një shembull shumë të vogël sot në luftën në Ukrainë. Rusia konsumon në ditë 50.000 preve artillerie. Për shembull, të një kalibri 152 mm si mas standard të lindjes. Sot i duhet NATO-s që nesër të përgjigjen një kërsnimi nga Rusia në kufirin lindor të saj me vendet e Baltikut dhe Finlandën, të lëviz forcat në kohë paqe. Me drejtë, komandanti i komandës logjistike mbështetit, koha nuk mjafton. Pra ne duhet të veprojmë sot, sa që tjetë vëndë nesër. Për shembull, gjatë luftës së ftohtë, traktatin NATO-s dhe i Varshavës kishin një konfrontim vetëm në Gjermani, ndërmjet Gjermanisë lindore dhe Gjermanisë perëndimore. Dhe bëj fjalën pak a shumë për një kufi për 1.000 kilometrash. Sot, ky kufi është trefishuar ose katërfishuar, është 4.000 kilometra. Pra NATO si kërkohet të angazhohet dhe të adresoj një kërsnim të cilë është një kërsnim. Pra si masë koncepti strategik të NATO, si cilë është miratuar në korrik të vitit 2022 në Madrid, duhet që NATO të veprojë më një herë, pra të kundër përgjigjet dhe të mos të lejoj asë një pëllëm tokë, si që ka thënë dhe sekretari përgjigjet që NATO sotë mërë. E kuptoj, më lejoni të ndalem edhe më në detaje për ta kuptuar qartë se qëfar do të mund të jetë kjo Schengen ushtarak nëse do të kryohet një ditë. E para, në kuptohet një zonë me kalim të lirë ushtarak që lejon lëvizjen e lirë brenda pjesës më të madhe të Bashkimit Evropian. Nuk e ka NATO tashmë një liri të tillë, apo edhe NATO, edhe pse alianca më e madhe ushtarake në botë, respekton procedurat? Po ta keni parë, komandanti i, më falni, unë duhet ta lexoj, Schönfrack, komandanti gjerman, gjatë në intervistës që ka dhënë me Reuters, ditën të premten me datë 23 nëntor, e ka theksuar një herë burokracinë e madhe. Ka një burokraci të madhe ndërmjet vetë anëtarë NATO-s. Megjithëse ne kemi miratuar, që kur bëhesh anëtar i NATO-s, çdo vend miraton në mënyrë automatike marrëveshjen e lëvizjes së forcave nga një vend në tjetër. Për shembull, për të lëvizur municionet, për të ndihmuar për shembull forcat e artillerisë, duhet që
raportet dhe të të dajuara mbi numrin e municioneve, modelin e municioneve, kalibrin, kohën kur do të lëvizin, dhe sa kohë do të qëndrojnë dhe për çfarë qëllime do të përdoren. Do të përdoren për qëllime stërvitje apo do të përdoren thjesht për qëllime trajnimi. I duhet që të lajmërohen vendet anëtare të NATO-s shumë përpara. Në të kundërtën do të bëhet pengesë. Pasi dërgohen listat, merret miratimi nga vendet. Kjo është njëra procedurë. Procedura tjetër është lëvizja e forcave edhe mjeteve. Edhe kjo kërkon kohën e nevojshme. E treta, vendet të cilët do të presin forcat ose do të përdoren si vende tranzite për të lëvizur nga pika A tek pika B kërkojnë edhe raportin mbi qendrën shëndetësore të ushtarakëve. Kjo është një numër kaq i madh dokumentacione cilët bën të vështirë lëvizjen e forcave, jo vetëm në kohë paqe, por të pamundur në kohë lufte. Kur flasim sot që ne duhet të adresojmë një kërkim nga Rusia në mënyrë sa më të shpejtë. Ju përmendët me korrektësi që NATO-ja është duke u përgatitur për të qenë gatshme për ta adresuar një kërkim. Në dokumentin e strategjisë, konceptin e strategjisë të vitit 2022, që është i fundit dhe NATO e vepron, është miratuar që forca NATO të ketë një forcë të gatshme për të lëvizur në çdo kohë 300.000 forca. Nuk mendohet që gjitha forcat do të jenë të dislokuara. Si mbas samitit të Varshavës në vitin 2016, u vendos që vëndet, duke parë kësnimin dhe aneksimin e Krajmes nga Rusia, por edhe konfliktin e Gjorgjisë në vitin 2008, që një konflikt për 6-8 ditësh, vendosën që të kryojnë ato që ne njohim sot, elementet e përparuara të cilat janë në një nivel batalioni. Qëfar do të thotë nivel batalioni? Nivel batalioni, konkretisht, për shumë në Estoni, kemi një element të përparuar që ka forca nga 1.500-2.000 veta dhe drejtohet nga Mbretëria e Bashkuar dhe është e kompozuar pas një forcë shumë komshe. Po ta shikojmë të lëvizim pak në kohë dhe të shkojmë në shkurtin e vitit 2022, kur Rusia në mënyrë të më të pa precedent sulmoi një vend pa qësorë, si që ishte Ukraina atëhere, rikriqi një alarm për vëndet e NATO-s dhe vëndet tjera të demokracie dhe përëndimore. Po ta shikojmë, ky element i përparuar është i përforcuar, jo vetëm në personel, por edhe në pajiset në sisteme. Këtu ka më shumë anije luftarake, pra kam fjallën për tetin e Baltikut, ka më shumë avion luftarak të cilën merët me mbrojtje në integritet të apsirës aerore të këtyre vëndeve, jo të këtyre vënde, po të apsirës aerore të NATO-s, dhe ka shumë sisteme të mbrojtjeve kundra raketore të cilët janë ndosur nga vëndet e lartë.